E kam të vranë burrin, Imer Gërgjaliun, e kam të vranë konatin Skënder Gërgjaliun, e kam djalin e Axhës Ismail Popova. Sot dhe 26 vite, ende askush s'ka dal para gjyqit. Kërkojmë drejtësi, të njëtën kemi kërku drejtësi. Dita 2 majt 99 është një ditë e tmerrshme, vetëm ai kush e ka përjetu din të regon qëfar të mirë kena po na me sy. Këtu e kam të vranë burrin, Imer Gërgjaliun, e kam të vranë konatin Skënder Gërgjaliun, e kam djalin e Axhës Ismail Popova. Kam qenë bashkësi me bashortin kur ma kam vra, sa që është edhe ma të rëndit se leqi ma kam vra bashortin, ma kanë marrë edhe fëmijën 2 vjetë e 6 muaj pej premnit. Kjo është një tragedi shumë e rëndë. Përse dhe kam vajzën, më ka pështue, për mu është shumë rënë. Inshallah do Zoti këtë gjak nuk hupë. Qka jem si familjar të shgënjym, jem vetëm me drejtsin. Gjykohen ata cilë të bënen këtë masakër. Lojmë në mes një kushkoj sistem, 4 ditë pa u internu, se kam qenë edhe vetë internu, kështu që metën të në veç thmija mi dhe thmija vllatra. Shumë shtirë që s'po ka halat, dhe më nësë kush nuk është dënuar, deri me ta në kjo është për neve shumë e rëndë. 2 ditë mas masakrës, kemi marrë vesh që është vra baba edhe Axha në këtë masakrë. Shumë të merri madhë. është merri madhë me ditë që është vra prindi edhe Axha, edhe është merri madhë mës me ditë. A ka pështu nona, motra edhe vllai. Drejtësi nuk ka motër se është bo problem. Këtu që 26 vjetë nuk punon kush për këtë punë. Politika ka dështue.